Gati për të filluar audicionet e fshehura në natën e tyre të tretë. Unë quam Albina Kelmendi, 17 vjeçore nga Peja. Jam klarinetiste, muzikën e kam profesion. Ti një artiste, ti interpreton, ti e ngrejt e gjithë salën këmë. Më do shkëtoj dhe Elsa Lila. Je një artiste mrekullueshme, fantastike, fantastike. Bravo, Albina! Albina, e jemi shumë për nërë. Pare se të vazhdo Graziano, që Top Channel ka prodhua një talent si ti dhe që du nga përvajsosh në Eurovision, falë programit The Voice. Janë lot gëzimi, janë lot që kur qëkosh ti atje do t'i këthesh në forës edhe në një aur të jash zakonshme që nga bështë të gjithë dhe krenar. Jo vetëm ti, por për gjithë familje. Marë shkas nga video, do doja të komplimentoja me gjithë zemër për vokalin e jash zakonqëm që ke, edhe realisht i e rral. Tek sa shof videon, shof shumë përqafime me Elsa Lilën. Se si kishe bo planti këtë kishe. A ka përqafime sot apo jo? Se cili njeri vazhdon rrug të jetës që jeta ja si jel vetë, dhe se cili vazhdon me karjerën që për zgjedh, dhe për këtë unë jam shumë e lumtur që kam fillu të The Voice-i, që kam fillu me Elsa Lilën. Unë e dua Elsa Lilën, Elsën e The Voice-it, dhe du t'a dua gjithmonë dhe du t'a respektoj. Ava, Albina. Tash, a ndrojmë pak temën? A dalim pak të Albi, unë e talar Albi. Po si a bon që ti e ka që të përshëm? Jo, nuk jam i torë shumë, po përdej me full, ka po. Ta, a tregoj diqka, tregoj. Kur kemi qenë fmi me atë shoqet e shok të lagjes, jemi... Gatsu, nuk ka pa. Jemi gatsu, dhe. Jësi fmi e qipa. Albini ka qenë gjithmon i urtë, edhe na si tri motra, gjithmon i kemi qëndru mbra pa dhe se kë edhe nëse... Bileniona me sopota.